Ekzekutohet në atentat 40 vjeçari në Durrës Edmond Koçi, i njohur Monzo Çekiçi, antar i bandës së Lul Berishës, gjendet i djegur mjeti i autorëve. Pandeli Majko i bindur se do të jetë deputet pavarësisht se renditet i 19-ti në listën e Tiranës, pa lajmëron largim nëse nuk rizgjidhet më 25 prill. Rama prezenton kandidatët në Kukës e premton shtim të investimeve. Bashkë takime në Berat e quan kryeministrin një fatkeqësi për shqiptarët. Covidi me rjedhën komandantit të forcave mbështese në forcat e matosura. Generali Ndriçim Sallaku ishte i shtruar prej 25 ditësh në spital. Edi Rama i përgjigjet provokimeve të Aleksandër Vučić me flamurin e Kosovës. Tirana e Prishtina të pandar shoku nga Beogradi lua me kukulla. Përshëndetje, jemi në edicionin informativ qendror këtu në televizionin kombëtar Vision. Durrësi u trondit mëngjesin e kësaj të shtune nga një atentat me armë zjarri. 40 vjeçari Edmond Koçi, i njohur edhe me pseudonimin Mon Çekiçi, u qellua për vdekje teksa po udhëtonte me mjetin e tij. Koçi ka qenë njëri nga anëtarët e bandës famkeqe të Durrësit dhe mik i Lulzim Berishës. Ekzekutohet në mes të qytetit të Durrësit Edmond Koçi, i njohur ndryshe si Mond Çekiçi, njëri nga antarët e bandës së Lul Berishës. Atentati ka ndodhur rreth orës 8:40 minuta në afërsi të drejtorisë arsimore. Autorët ende të pa identifikuar kanë qelluar me 12 plumba duke lënë të vdekur në vend 40 vjeçarin. Edmond Koçi ka qenë duke ecur me makinën e tij, e cila drejtoi nga shoferi. Autorët i kanë prerë rrugën dhe e kanë qelluar. Në dëshminë e tij përpara policisë, shoferi ka thënë se Mond Çekiçi hapi derën e automjetit për të komunikuar me dy personat që gjendeshin në makinën tjetër. Pikërisht në atë moment, ata kanë nxjerr armën dhe shoferi është larguar me vrap, ndërkohë që njëri nga autorët ka zbrazur karikatorin mbi Çekiçin, duke e lënë të vdekur. Në dëshmi, shoferi ka rrëfyer se autorët kanë qenë të maskuar me kapuç dhe shall. Ngjarja e rënd ka terrorizuar banorët, të cilët kanë dëgjuar krismat. Krismat po i dëgjuam. Ishte vetëm dëgjum dy herë Kalashnikovi. Filloj e para, ndalë filloj prap. Pun minutash. Dy karikatora i qera, pa pushim. Policia ka gjetur një automjet tip Benz të djegur në sukt të Durrësit, që dyshohet se është përdorur nga autorët për atentatin, e njëjta skem kjo në disa vrasje mafioze. Në makinën e djegur është gjetur gjithashtu një Kalashnikov, që besohet se është arma e përdorur për të kryer ekzekutimin e Koçit. Targat e mjetit rezultojnë të vjedhura në Tiranë. Pista kryesore në të cilën janë shtrirë hetimet është aktiviteti kriminali 40 vjeçarit. Edmond Koçi konsiderohej një nga personat me rrezikshmëri të lartë, pasi ishte mik i ngushtë i Lulzim Berishës dhe i disa personazheve të tjerë të botës së krimit. Ai ka qenë i dënuar disa herë për akuzën e armbajtjes pa leje dhe kundërshtimin e forcave të policisë. Në shtator të vitit të kaluar ai ishte arrestuar nga policia për armbajtje pa leje, por ishte lënë nga gjykata në masën e arrestit shtëpiak. Për herë të parë në karrierën e tij politike, gati 30 vjeçare ishte kryeministri Pandeli Majko renditet në zonën e rrezikut në Tiranë. Në një intervistë për Vision Plus, ministri për diasporën thotë se kjo është sakrifica që duhet të bëj për mandatin e tretë të socialistëve. Majko paralajmëron largimin nga politika nëse nuk rizgjidhet në 25 prill. Ish kryeministër, ish ministër i mbrojtjes, tani më ministri i shtetit për diasporën, për herë të parë pas 30 vitesh pjesë e Partisë Socialiste, rizgjedhja për të shtatën erë si deputeti Pandeli Majkos është i kushtëzuar nga renditja i 19-ti në Tiranë. Nuk ka dyshim se kur të vjetrit e socialistëve ngritën kartonin e shirë në parlament për të shkuar në zgjedhjet e 25 prillit me lista pjesërisht të hapura, nuk e kishin menduar se do të ishin pikërisht disa prej tyre që do të liheshin jashtë fitore së sigurt të mandatit të deputetit. Pritshmëria ime ka vetëm një gjë të rëndësishme tani, është të punoj për fitoren e Partisë Socialiste. Nëse Partia Socialiste kalon në opozit, mendoj që mandati im si deputet nuk do të kishte në një vlerë të madhe. Pas punova për njerëzit e mi, nuk besoj se jam i aftë punoj për veten time. Pas pastrimit të parë të listës nga Edi Rama me lënien jashtë të disa socialistëve, ish ministra apo me mandat deputeti, shndërimin e drejtuesve të qarqeve dhe politikanëve të karrierës si vet Pandeli Majkon, Fatmir Xhafën apo Mimi Kodheli në makineri prodhuese votash, ministri i diasporës thotë se është sakrifica për mandatin e tretë qeverisës. Nuk mund ta bënim duke qëndruar në krye të listës edhe duke vendosur disa të
të rinj, të panjohur për elektoratin socialist, duke i thënë që tani vota do t'i mblidhnin duke votuar për ta, ne të tjerët por i më pëndrojmi në zjarin e votave që do të mbledhin ata që do t'jenë në vijën e zjarit. Dhe bën një diferencë me votat, me listat dhe mënyrën se si do mbledhi votat opozita. Për 25 prillin, për Pandeli Majkon e mësë shumë të shokët e ti të partijës, kundërshtarët janë dy. A i Brenda Lloyd dhe Partia Demokratike me aleatët e saj. Ka dhe më keqë. Po të shikoni listën e Partisë Demokratike, ata duhet mbledhin vota për kryetarët e partive të tjera. Spari demokratët duhet punojnë për të tjerët e pastaj për vetë. Sa do luftë Brenda Lloyd këtë brenda nesh, votat gjitha do shkojnë drejtin Parti Socialiste, jo në drejtin të një partije tjetër. Nga Edi Rama i është kërkuar që të udhëheqë fushatën e 25 prillit për Tiranën, nën organizimin e drejtuesit politik kryetarit të bashkisë Erjon Veliaj. Do të jem pak më deri diku më i tërhequr. Pasi në qovë se unë do vetë të bëj pushat në shdo njësi kam një loj, ndjej që kam një loj konflikt interesi, sepse edhe unë jam kandidat. Objektivi socialistëve për Tiranën është 20 deputet. Si rrezik, majoranca nuk sheh opozitën e bashkuar, por votuesin e zhgënjur. Ajo për cilën ne po punojmë dhe që e shikojmë si problem, janë njerëz të cilët të mpirë nga 8 vitet në pushtet Parti Socialiste, apo të mingërkuar nga ndonjë padrejtësi e cila është e natyrshme në marrëdhëniet me administratën shqiptare, por përpiqemi t'i shpjegojmë njerëzve, jo vetëm thjesht justifikohemi bazuar mbi këto vështirësi, por t'jemi të kujdesshëm sidomos me ata që për shkak të kësaj mërzie, nuk është se e japin votën opozitës, por do të zgjedhin të mos votojnë. Në qoftë se Partia Socialiste, po themi kështu, e rrezikon, nuk është opozita, sa dojë që atë bashkohet e të vendosi kryetarët e partive në vendet sigurta. Është votusi i cili i mërzitur, dhe që kështu, apo i paplotësuar nga realizimet e Partia Socialiste në këto 4 apo 8 vite, mund të zgjedhë të mos votojë. Ky do të ishte një rrezik potencial. Deri në ditën e zgjedhjeve, parashikimi i ministrit të shtetit për diasporën është një fushatë e egër, jo vetëm në ligjërinë. Për një arsye shumë të thjeshtë, kush do fitojë do t'i marrë të gjitha, kush do t'u mbasi, besoj që do t'u mbasi të gjitha. Të vetme gjë që nuk e ka parashikim, por të vendosur, është ardhmja nëse nuk rikonfirmohet në karrigen e deputetit. Padyshim, do të filloj një tjetër. Kam dy diploma dhe besoj që to janë të mjaftueshme për të vazhduar përpara. Kryeministri Edi Rama prezantoi sot kandidatët për qarkun e Kukësit. Shefi i qeverisë nuk harroi të përsëritë premtimin për të sjellë 100 emigrantë nga Britania për të votuar Partinë Demokratike. Kuksianëve, Tropojanëve dhe Asianëve, kryeministri Edi Rama i kërkon që në 25 prill të tregojnë praktik, ta lënë pas ideologjinë dhe të votojnë për të ardhmen e tyre. S'është më kohë ideologjive, s'është më kohë fanatizmave politik, po shikoj prakticiteti. Njeriu kur voton duhet të bën një zgjedhje dhe është njësoj si zgjedhja që bën për hidraulikun kur ke problem me rubinetin në shtëpi. Përpiqesh të zgjedhësh atë që ta bën më mirë atë punë, nuk nisesh nga me kë është. Kur thotë se ardhmja e qytetit veriur është turizmi, kryeministri i sjell në kujtesë premtimin. Për zgjedhjet e prillit në aeroportin e Kukësit, të parë që do të zbresin do të jenë mbi 100 emigrantë që jetojnë në Britaninë e Madhe dhe që votën do t'ja japin Partisë Demokratike. Faktikisht kemi caktuar dhe një datë për të ulur avionin e parë këtu në Kukës dhe për të sjell ata që e kam premtuar qyshën kryetherës, që më kanë sharë dhe më kanë përqeshur më shumë nga Londra. Kryedemokratit Lulzim Basha vazhdon të thotë se lufta kundër Covid është më e rëndësishme se çdo betejë politike. Nuk ka mundësi që dikush që pretendon të drejtojë vendin, dikush që pretendon të përfaqësoj një alternativë serioze qeverisë të sillet rrugëve të vendit si Borati me kamerat e filmit nga mbrapa në një situatë që do të ishte komike nëse nuk do të ishte realisht e rrezikshme për shëndetin e njerëzve. Pas 8 ditë shiverisja, Edi Rama tha se Partia Socialiste për herë të parë përfaqësohet në qarkun e Kukësit me kandidaturat më të mira. Lulizim Basha i quajti aksident qëndrimin e Edi Ramës për 8 vjetë në pushtet. Kreu i Partisë Demokratike ishte në Dimal, ku Kuçov dhe Berat, ku u takua me qytetarë dhe përfaqësues të biznesit. Lulizim Basha u ftoi për një Berat këtë dështun, ku u prit nga 10 rambështetës të Partisë Demokratike, që nga Dimali në Kuçov dhe në Berat. Gjatecjes në rrugut e Beratit, kreu demokrat e cilësoi si aksident zgjedhjen e Ramës 8 vite më parë. 8 vjet më parë, Shqipërisë i ndodhi një aksident kur u zgjodhi Edi Rama kryeministër, por kjo nuk do të jetë e asnjëherë. Shqipëria kërkon ndryshim.
Fillimisht Basha u ndal në një listë dhe fabrikë të përpunimit të ullirit, ku prezantoi dy nga angazhimet e Partisë Demokratike pas 25 prillit. Ne për fermerin shqiptar do të ndajmë vit pas viti 100 milion euro mbështetje direkte në bazë të prodhimit. Dhe kjo vlen për fermerin, pra për kultivusin, për blegtorin, vlen edhe për industrinë e agropërpunimit, sepse në fund fundit garancia jeni ju, industria e agropërpunimit, që këto prodhime të arrijnë në treg. Ne do të ndajmë vit për vit 50 milion euro për infrastrukturën e zhvillimit rural dhe të ushqimit. Çfarë do të thotë? Do të thotë vaditje, do të thotë kullim, do të thotë energji elektrike, do të thotë rrugë të aksesit, do të thotë rrjeti i tregjeve, sepse bëhet prodhimi dhe nuk shkon treg. Po kështu ndihmë për përpunimin, që nga magazinimi, frigoriferët e tek përpunimi. Më pas, kryetari i Partisë Demokratike Basha ka vizituar një biznes artizan. Pronarja e këtij biznesi u shpreh se xhiroja ditore është në zero për shkak të mungesës së turizmit. Veç kësaj, ai u shpreh se duhet paguaj edhe taksat që janë shumë të larta. Basha u shpreh se gjithçka do ndryshoj pas 25 prillit. Koronavirusi i ka marrë jetën komandantit të komandës mbështetëse të forcave të armatosura Andreqin Sallaku. Ai ishte i shtruar prej 25 ditësh në spital, por nuk ka mundur të fitojë dot betejën me sëmundjen. Sallaku ishte komandant i komandës mbështetëse dhe cilësohet si ndër figurat më kontribuese në modernizimin e ushtrisë shqiptare. Ngushëllime për ndarjen e tij nga jeta kanë shprehur presidenti Meta dhe ministri i mbrojtjes Niko Peleshi, të cilët kanë vlerësuar punën e tij ndër vite në ushtrinë shqiptare. Mjek dhe infermier të Kosovës morën sot dozën e parë të vaksinës AstraZeneca në qytetin e Kuksit. 500 bluza të bardha të klinikës infektive në Prishtinë do të vaksinohen falë ndihmës nga Shqipëria. 250 mjek dhe punonjës shëndetësor nga Kosova morën në Kukës dozën e vaksinës AstraZeneca. Mjekët e infermierët janë kryesisht nga klinika infektive e Prishtinës. Kryeministri Rama tha se u zgjodh vaksinimi në Kukës, pasi kontrata nuk e lejon eksportin e dozave jashtë territorit. Nuk ka kuptim që ne mbaruam tonat dhe ju kishit filluar akoma, megjithëse problemi është që kompanitë nuk lejojnë rieksportim, pra nëse ne do t'i nxjerrnim nga territori, atëherë do kishim problem të madh, sepse nuk lejohet është kontratë që nuk mund ta marrësh dhe ta nxjerrësh diku tjetër. Megjithatë, kjo është njësoj si me qenë në Kosovë. Jemi këtu më afër në Kukës. Autoritetet kosovare të shëndetësisë vlerësuan ndihmën e Shqipërisë për vaksinimin e bluzave të bardha. Vllai i madh ka treguar vetëm në këto momente. Dhe 500 dozat e para, jo që janë 500 dozat e para, por për ne, punëtorë shëndetësor, është një fillim shumë i bukur dhe shumë i mirë, i cili besoj se do të shtyllet të tjera. Unë uroj dhe e falemdoj punëtorë shëndetësorë sot, jam i impresionuar, zotë i kryeministër, me pritjen që në kam po punëtorë shëndetësorë, dhe më dhej me një organizim shumë të mirë. Shumë interesant. Kur neglizhon në shteti jonë, mirë që ju kemi juve. Vaksinimi 500 bluzave të bardha do të kryhet në ambientet e Pallatit të Kulturës Hasan Prishtina të këtij qyteti. Kosova është i vetmi vend në rajon që nuk ka mundur të marrë ende asnjë sasi vaksine. Orët e fundit kanë shënuar një rënje të lehtë të infektimeve nga COVID-19 në vendin tonë. Afro 3250 testime konfirmuan 519 raste të reja, ndërsa 11 persona nuk rritën të afitojnë dot betejën me virusin. Viktimat ishin të moshave nga 53 deri në 96 vjeç. Sipas autoriteteve, qytetet me përhapjen më të madhe të virusit vijojnë të jenë Tirana, Fieri, Durrësi dhe Vlora. Ndërkohë aktualisht në spitalet COVID po trajtohen 399 pacientë, 28 në terapi intensive, nga të cilët 10 janë në intubim. Autobusi i linjës Vlorë Ujftot është përfshirë nga flakët mbrëmjen e së shtunës. Ngjarja ndodhi përballë shkollës së mesme Halim Xhelo në qytetin Bregetar. Autobusi ka qenë duke kryer itinerarin e tij të përditshëm për kur drejtuesi i automjetit ka parë tym nga pjesa e pasme e mjetit. Menjëherë pas kësaj, të gjithë pasagjerët kanë dalë nga autobusi dhe fatmirësisht nuk ka të lënduar. Shkak dyshohet të jetë bërë një defekt në mjet.
Shumë ka sjell një rënje të ndjeshme të temperaturave në juglindjet të Shqipërisë, janë rikthyer rreshtjet e shiut dhe të dëborës, ndërsa në fshatin turistik të Dardhës dëbora ka arritur trashësinë mbi 10 cm. Aktualisht të gjitha rrugët janë të kalueshme, por sipas autoriteteve të pushtetit vendor, rreshtjet do të jenë prezente në juglindje dhe gjatë 3 ditëve në vijim, çka mund të sjellë probleme në qarkullimin e mjeteve. Ndaj policia rrugore bën thirrje drejtuesve të mjeteve për kujdes maksimal kur udhëtojnë drejt juglindjes. Kryeministri Edi Rama i është përgjigjur nga kuksi provokimit të Aleksandër Vučić me flamurin e Kosovës. Shefi i qeverisë shqiptare i kujtoi presidentit të Serbisë se Tirana dhe Prishtina janë të pandarë nga njëra tjetra. Në mesin e mikëve kosovar të ardhur në Kukës për të vaksinuar, kryeministri Edi Rama i është përgjigjur presidentit të Serbisë Aleksandër Vučić, pasi ky i fundit publikoi hartën e Kosovës të mbuluar nga flamuri serb. Këtë pamje që kreu shtetit serb e shpërndau në rrjetet e tij sociale, Edi Rama e etiketoi si. Kjo ndodhi mbas asaj hartës Leshit që nxori dje ai shoku në Beograd, duke lozur me kukla në Facebook. Aleksandër Vučić i bëri të qartë se Shqipëria dhe Kosova janë të pandara nga njëra tjetra. Me gjithë mos pajtimet me Tiranës dhe Prishtinës për Schengen rajonal, në të tashmen, tha Edi Rama, të dy shtetet shqiptare janë një. E ardhmja dihet se cila është, për atë ndërrojmë dhe punojmë gjithë. Sigurisht, kemi qasje ndoshta nga njëherë të ndryshme për se si shkohet e ka ardhme, por ndërko, në tashme ne jemi absolutisht një. Pavërsisht reagimit nga faktori shqiptar dhe ndërkombëtar, Aleksandër Vučić nuk është të rrequr. Foto e artës o Kosovës mbuluar nga flamuri serb vazhdon të jetë në llogarinë e tij në rrjetet sociale. I palëkundur në provokime, ato janë shpeshtuar që pas arrestimit të ish presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi, tani më në pritje të seancës gjyqësore në Hag, për akuzat krime lufte dhe kundër njerëzimit. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka publikuar raportin përfundimtar për AstraZeneca. Ekspertët kanë arritur në përfundimin se vaksina duhet të vijojë pasi përfitimet janë disa herë më të mëdha se sa rreziqet. Pas hetimeve për sigurinë e vaksinës së kompanisë angleze-suedeze AstraZeneca, Komiteti Përgjegjës pranë Organizatës Botërore të Shëndetësisë ka dalë në përfundimin se përfitimet e këtij produkti i tejkalojnë rreziqet dhe rekomandon të gjitha vendet që të vazhdojnë fushatën e imunizimit. Të dhënat e disponueshme nuk sugjerojnë ndonjë rritje të përgjithshme të kushteve të ëmpiksjes, siç janë tromboza venoze e thellë ose embolia pulmonare pas administrimit të vaksinave COVID-19. Normat e raportuara janë në përputhje me numrin e pritur të diagnozave të këtyre kushteve të cilat ndodhin natyrshëm dhe nuk janë të ralla. Ato ndodhin gjithashtu si rezultati COVID-19. Deri më tani më shumë se 20 milion doza të vaksinës AstraZeneca janë administruar në Evropë, ndërkohë BE ka kërcënuar kompaninë se do të ndaloj eksportet e planifikuara derisa firma të përmbush detyrimet e saj në bashkimit evropian. Presidentja Ursula von der Leyen forcoi tonet në kërkesën që AstraZeneca t'i përmbahet kontratës, pasi kishte dorëzuar vetëm 30% të dozave të premtuara në tremujorin e parë të vitit 2021. Java e 25 e superiores rezervon disa ndeshje që mund të ndikojnë një pak në garën për titullin kampion. Partizani dhe Teuta përplasen të dielën në një ndeshje ku gabimi është i ndaluar. Kastrioti premton surprizën ndaj Vllaznisë. Sulmi më i mirë apo mbrojtja më i mirë në kampionat. Java e 25 e kategorisë superiore sjell një duel me arom titulli. Partizani dhe Teuta, dy ekipe që ndajnë vendin e dytë së bashku me Vllazninë, përplasen të dielën në Elbasan Arena në një sfidë shumë të rëndësishme. Pas eliminimit plot polemika nga Kupa, Partizani i Lirdajës i ka fokusuar të gjitha energjitë tek titulli kampion. Nuk ka qenë vështirë sepse vim mbas dy ndeshjeve goxhat mira, qoftë mbas kampionatit, mbas derbit, qoftë mbas asaj ndeshje që u zhvillua në Kupë, sepse u eliminuam edhe ajo pjesë është pjesë shumë e rëndësishme, por që besoj që nuk ka më komente, sepse u pa nga gjithë se në atë ndeshje neve nuk kishim shumë shanse për të kualifikuar, jo nga loja, por nga episodet që ndodhen në lojë. Teuta Sakaq vjen pas suksesit në Kupë dhe të gjithë optimizmin e moralin e lartë dëshiron ta shfrytëzojë për të mos hequr dorë nga ëndra e madhe e rikthimit të titullit në Durrës pas më shumë se dy dekadash. Ne kemi shpërdorur pafund raste, edhe ndeshjen e fundit, po edhe ndeshjen e parafundit apo edhe ndeshje të tjera, po të shohim, kemi shpërdorur shumë raste, nuk është të thënë që
gjëra si shkohet e portat bëhet gol, gjithsesi ekipi është thashë dhe më përpara mbrojmë gjithë dhe sulmojmë gjithë, derisa i kërkojmë edhe sulmuesave të na ndihmojnë në fazën mbrojtëse, edhe pjesë tjetër i kërkojmë të shkojmë sulm. Për ne është e rëndësishme kush shënon gol. Rëndësishme është dalim para portit, krijojmë raste, më ndërsa edhe çështje fati. Vllaznia, një tjetër ekip që synon titullin, luan kundër Kastriotit, skuadër e surprizave. Krytanët janë të bindur se mund të marrin 3 pikë ndaj Kuqebluve, por t'u larguar sa më shumë zonës së ndeshjeve shtesë. Po thuj se jemi të plotë. E vetmja frikë që un kam këtë ndeshje është pa e nevlerësuar skuadrën e Vllaznisë, si skuadër shumë e mirë, por është në atë kurbën e ulës. Kështu që në gjithë këtë javë do mundohemi që të punojmë nga ana psikologjike për t'i bërë të ditur lojtarëve që kjo është moment shumë delikat. Shkodra kërkon të bëjë kthesën, por neve na duan 3 pikët. Kështu që merr një vlerësim maksimal nga ana jonë dhe jam i bindur që nëse këto do japin maksimum, ne do fitojmë ndeshjen. Në sfidat e tjera të javës së 25, të dielën spikata jo mes Laçit kryesues për Ball Tiranës, Kuksi udhëton në Ballsh, ndërsa Apolonia luan ndaj Skënderbeut në një duel mbi jetesë. Rritja e interesit për pingpongun në Shqipëri, sporti që ka pasur një traditë mirë dekada më parë, tani ka nisur të praktikohet gjithnjë më shumë nga grupi moshat e reja. Gati rinisja e aktiviteteve pas mbylljes si pasojë pandemisë. Pingpongu ndonë se një sport pak e njohur në Shqipëri, ka filluar të praktikohet shumë kohët e fundit, veçanërisht në grupë moshat e reja. Katie, Aroni dhe Franco janë tre kampionët 13 vjeçarë të cilët praktikojnë këtë sport çdo ditë në një nga salat e pingpongut në kryeqytet. Si pas tyre, ky sport sjell një sër përfitimesh, ndërsa mendojnë që dhe në të ardhmen ta ushtrojnë si profesionin e jetës. E mendoj si një profesion në të ardhmen, sepse është sporti që e kam me shumë dëshirë, me shumë pasion, që e bëj me gjithë qef, por sigurisht pse jo dhe të vazhdoj dhe në kupat në Europë dhe në botë. Vendimet e shpejta, që të ndihmon të marrësh vendimet sa më shpejt, sepse këtu luhet është me fraksion sekondi, por sigurisht dhe shkatësim. Atër pingpongu më sjell shumë përfitime se janë shpejtësia të reagoj topit shumë përpara kohe. Ashtu si çdo sport tjetër, dhe pingpongu ndali aktivitetin një vit më parë kur u regjistrua dhe rasti i parë me COVID-19. Sipas trajnerit Dritan Laska, kjo pauzë dëmtoi shumë sportistët. Megjithatë, pas lejes nga institucionet përkatëse, ka besim se shumë shpejt do të rifillojnë aktivitetet. Niveli i pingpongut është rritur, por masiviteti është ulur. Është dorëzuar kërkesa, e kanë marrë, por një përgjigje të saktë për datat nuk kemi marrë. Fondi ka dalë. Kjo është gjë e mirë, që do thotë që aktivitetet duhet të fillojnë. Pingpongu filloi të praktikohej fillimisht në qytetin e Burelit dhe më pas u shtri në gjithë Shqipërinë, ndërsa kampionati i parë kombëtar u zhvillua në vitin 1987. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë me bashkë. Thank you.